Zotë Byryk Bashi, si fillime, prisnit këtë vendim, apo ishte surprizë dhe për ju? Në aspektin e substancës si vendim, pa. Absolutisht unë e prisi. E prisni? Unë po. Pra, mbas vendimi gjykatës kushtetuese. Mm-hmm. Dhe mbas reagimit sigurisht gjykatës Europiane e drejtë njëriut në Strasburg, mm-hmm. e cila mori me precedens për shqyrtuar atë çështje duke dhënë dhe arsyet pse. Pra duke nënvizuar profilin e lartë të doktor Berishës si politikan, kjo ishte e kuptueshme. Mund shtoj gjithashtu zhvillimet më të fundit në lidhje dhe me reagimet faktorëve politik europian shumë të mëdhenj, siç ishte rezoluta e PP-s. E PP-s, po, e Partive Popullore Europiane. Po, e Partive Popullore Europiane, e cila në mënyrë të veçantë flet, ka një paragraf të veçantë për arrestimet politike të liderëve të opozitës. Apo më herët ajo CDI-s që fliste me emra për Sali Berishën e të tjerë. Pra të gjitha këto bashkë, të gjitha këto por, por unë po shkoj tek kryesorja që themeli, pra. Nuk kemi fare arsyeve të vendimit pse gjykata kushtetuese mori atë vendim, po një element i atij vendimi që ishte shfuqizimi i vendimeve të gjykatave, të gjykatës posaçme. Për antikushtetueshmëri, për shkak se kishte shkelur proporcionin, unë nuk bie dakord me gjykatën në lidhje me interpretimin që nuk duhet shkuar në parlament për të kërkuar lejen. Se qartazi kanë fshirë një pjesë kushtetutës. Po është gjykatë dhe mund ta diskutojmë prapë, nuk do të hyj tani këtë pikë, por në mënyrë të veçantë shfuqizonte si antikushtetuese masën si jo proporcionale, pra jo kushtetuese, masën e ndalimit për dalje jashtë Shqipërisë. Okay. Dhe duke qenë se arresti në shtëpi është më i fortë se sa kjo, është sigurisht më jo proporcional. Dhe gjykata kishte afërmendsh me insistimin e SPAK-ut, kishte vazhduar të konfirmonte pavarësisht se ishte kërkuar vazhdimisht nga avokatët shfuqizimi i masës së arrestit. Dhe, pra, duke qenë kjo më jo proporcionale një dhe arresti në shtëpi i bazuar ke kjo masa që tashmë u shfuqizua si antikushtetuese, ishte solli premisat për gjithë këtë vendim që do të ndodhte kjo. Mund të ndodhte edhe diçka tjetër. Çfarë? Gjyqtarja vazhdonte në një gjyqtare ose gjyqtare nuk ka rëndësi, vazhdonte në linjën, në qëndrimin stoik politik që liderin e opozitës ta mbanin brenda, por do të vinin tek situata ku gjykata kushtetuese mund t'u shfuqizonte këtë gjë ose Strasburgu të merrte një vendim dhe në, po themi, gjyqtari përpiqet në atë bindjen e vet brendshme të jetë i zgjuar dhe mos marrë një njollë më shumë se ç'duhet. Këtë bëri pra. Në fund fare, rezultati është ky që Sali Berisha sot është jashtë, duhet kishte qenë jashtë që para një viti. Okej, sot është jashtë, do jetë në parlament dhe mund të dalë dhe jashtë tetë tani mbas këtij vendimi. Absolutisht, ka asnjë mas kufizimi më mbi të. S'ka asnjë mas kufizimi mbi të. Mirë. Ajo që është e rëndë është, ajo që është e rëndë është që SPAK-u po sot del dhe deklaron që ne do ta vazhdojmë të apelojmë. Pra nuk e kuptojnë faktin që janë antikushtetues në qendrimin e tyre. SPAK-u është prokuroria, dakor. Po prokuroria, dëgjoj, prokurorisë edhe i lejohet të lajësisë, nuk i lejohet gjykatës. Se kemi pas rastin ta diskutojmë edhe këtu në këtë tryezë. Pra, gjykatës nuk i lejohet të lajësisë. SPAK-u mund të kërkojë gjëra të çmendura. Okay. Por kur e kupton që u përplasme me murin, të rriqesh dhe kërkon derën. Dhe një pyetje të fundit, a e bën ky vendim për Berishën drejtsinë më të mirë tani? Si mund të bëhet drejtësia më e mirë për shkak të kësaj? Pra, dëgjoni, kjo është një pyetje që është pothuajse, si ta them unë ti javën një, është kaq gratuita, pra kaq e thjeshtë për që bëhet vazhdimisht, jo këtu në të sugjë gjithandej. Kështu u tha edhe kur për vendimin për vulën e tjerë. Ore, gjërat që janë në dritën e diellit, janë ashtu, nuk mund të jenë ndryshe. Dhe gjyqtari nuk ose themi, okay, po arreston SPAK-u. Po mirë, një sekond. Po si mund t'i shpëtoj SPAK-u për shembull inceneratorëve? Nuk i shpëton dot. Po bën ka drejtësi, jo, më nuk po bën drejtësi, se po e copton në më të vogla. Pra kjo drejtësi është ti është ka bërë punën e vet, detyrën e vet. Jo, aty nuk shpëton të nga